Përshëndetje miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Për ju sot kam zgjedhur të përgatisim ca pije freskuese verore. Smoothie të parë nevojitet ta përbërs ananas 200 gram dhe një banane dhe një gjysmë gote lëng portokalli. Bashkon të treja bashk dhe shtrydhen. Për shijen e dytë do të bëjmë një smoothie e shël dhe do të përdorim avokado, një gjysmë avokadoje, 2 kokra kiwi, një gjysmë gote lëng portokalli dhe një gjysmë gote kos shtëpie. Dhe e treta është një smoothie kuq me manafera dhe qeshi dhe një gjysmë gote kos. Dhe dalin shije perfekte që ju do të mbeteni të kënaqur. Vazhdojmë nga puna. Qërojmë bananën. Edhe e grim në copa, nuk ka nevojë me e grim me thikë, sepse është e butë. Dhe mund ta bëjmë edhe me dorë. Hedhim edhe ananasin. Hedhim lëngun e portokallit. Dhe hedhim 4-5 copa akull. Të dashur miq të mi, ne këtu hedhim përbërësit, por smoothie mund ta bëjmë edhe me ujë, në vend të lëngut portokallit, mund ta bëjmë edhe me qumsht. Vendosim kapakun, vazhdojmë nga puna. Tani s'ka nevojë më, pra. Për kaq kohë, dhe smoothien e kemi gati për ta shijuar. Smoothie tjetër është smoothie e shël, nga kiwi dhe nga avokadoja. Hedhim përbërësit në mikser, edhe një gjysmë gote kosta, një gjysmë gote lëng portokalli, gjithmonë akulli, vëmë kapakun dhe tani takojmë dhe fikim. Smoothie tret është manafera. Dhe qeshia, pra ja kemi hequr bërthamat. Edhe një gjysmë gote kusit. Edhe akullin mos ta harrojmë asnjëherë. Kështu veprojmë edhe për smoothien e tretë, pra. Vendoset, tani do ta takojmë. Smoothie jonë është gati. Të dashur miq të mi, unë së bashku me ju do kënaqemi sot me këto pije freskuese shumë të mira dhe shumë të shijshme. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj një ditë sa më të mirë sot. Shihem në videon e radhës. Mirupafshim dhe smoothie ju bëf të mirë.